Këtu jemi në stacionin e ri të Velipojës, një stacion që ka filluar të ndërtohet në fund të vitit 2023, fillim të vitit 2024 dhe pritet të përfundojë brenda korrikut të vitit 2025. Para sezonit. Po ne do përpiqemi. Drejtor kompanisë, inxhinieri e kompanisë dhe stafi i kompanisë Interpost. Do përpiqemi që bashkë me kompaninë ta përfundojmë brenda qershorit, që është dhe momenti kur fillon dhe rritja e ndjeshme e kapaciteteve nga ngarkesat e rrjetit si pasojë hapjes së sezonit turistik. Ky është një stacion që ka ardhur si nevojë e zhvillimit shumë të fuqishëm urban që ka pasur kjo zonë. Pasi deri në para 3-4 vitesh kjo zonë furnizoi vetëm nga një stacion që ne kemi ekzistuar sot. Është një stacion i vitit 1905 totalisht i amortizuar dhe që nuk i shërbente as pak ritmit dhe asaj çfarë ne duhet të kishim në këtë rajon. Kështu që për pasojë lindi nevoja e ndërtimit të një stacioni të ri, që është një stacion sot me 5 fish kapacitete në raport me atë që ne sot kemi ekzistuesin. Pra sot këtu jemi në 50 MW të instaluar, ndërkohë që në stacionin e vjetër është 10 MW të instaluar. Sot neve operojmë me, le të themi, me një rrjet që është në gjysmë 20 kV, në nivel 20 kV dhe në gjysmë 10 kV. Kjo gjë ka ardhur si nevojë e rrjetit të amortizuar të gjithë Velipojës. Ndërkohë që mbas përfundimit të këtij stacioni, ne do të kalojmë në gjithë zonën e Velipojës dhe gjithë fshatrat rreth e rrotull që ka Velipoja në rrjet 20 kV. Dhe ai në stacion do të dalë jashtë përdorimit. Ky në stacion garanton patjetër një furnizim të sigurt me energji elektrike brenda parametrave që ne duhet të furnizojmë, sepse ankesat këtu deri tashmë kanë qenë shumë të mëdha, të vazhdueshme, për ndërprerje të shumta, nivele tensioni të shumta dhe ne me shumë mund kemi arritur t'ia dalim. Kemi bërë një modifikim të skemës para disa vitesh, tek ajo linjë që ne shohim aty, është një linjë 20 kV që vjen nga në stacioni i Bushatit, ku në mënyrë, le të themi, jo natyrale, por kemi arritur të japim qendrës Velipojës me rrjet 20 kV. Dhe pas përfundimit të këtij stacioni ne do të jemi në kapacitetet e nevojshme që do t'i paraprijmë kësaj zone edhe për shumë me këtë në stacion me këtë në stacion zgjidhet problemi. Me këtë në stacion zgjidhim problemin imediat që kemi dhe garantojmë për shumë vite të ardhshme që mos kemi asnjë lloj problemi si pasojë e ndërtimeve apo zhvillimeve urbane që tashmë janë realitet në zonën e Velipojës. Po, se kemi disa projekte me shumë rëndësi këtu në Velipojë, kemi disa zhvillime me sipërmarrjet vendase në hoteleri të nivelit lartë, që praktikisht janë shumë transformuese, mirë po duhet të jetë mbështetje me energji, se ndryshe. Sot, siç e shohim, zoti kryeministër, ne jemi në 8% të përfundimit të stacionit. Kanë përfunduar të gjitha punimet civile. Edhe na janë rrit me këtë turizmin, është rrit shumë kërkesa për energji, po gjithsesi besoj që jemi në rrugën e duhur për ta përballuar dhe kapërcyer biles këtë nivel nevoje në gjithë Shqipërinë, besoj. Velipoja ka peshën kryesore të zhvillimit ekonomik të Shkodrës për sa i përket ardhurave, sidomos nga turizmi. Kështu që ky investim është drejt për drejt i lidhur me mbështetjen edhe gjithë hovit që po merr tani edhe nga kombinimet e infrastrukturës rrugore, po kthehet në një qendër Velipoje edhe ekonomike. Kështu që ka paraprirë dhe jemi shumë kënaqur me investimin që po bëhet. Kemi menduar që përveç se të furnizojë zonën e Velipojës, si pasojë dhe zhvillimit që ne mendojmë që do të marrë gjithë kjo pjesa tani ku kalon rruga e re nga Shëngjini do të pjesën e do të lidhet dhe me një stacion tjetër që ne kemi menduar të ndërtojmë në Shëngjin shumë shpejt, pasi edhe aty tashmë si pasojë e zhvillimeve urbane do të Por është e domosdoshme, është e domosdoshme se edhe aty kemi disa projekte të jashtëzakonshme që do sjellin shumë cilësi dhe do sjellin atë që ne po synojmë tani, konsumatorin e nivelit lartë në turizëm, por do të mbështet shumë me energjinë, kështu që fokusi jon i OSHS, i OSSH në veçanti, përveç se zonës bregdetare që është Velipoja deri në Shëngjin, ne kemi edhe zonën e Alpeve. Jemi në tre projekte shumë të rëndësishme për të dhënë zgjidhje një herë për gjithmonë atyre zonave të nxehta që është Thethi, Voga, Razma, Tamara, Vermoshi dhe Lëpusha. Jemi në fazën e zhvillimit të një projekti me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, e cila ka filluar një linjë 35 kV nga në stacioni i Koplikut deri në Bog, ku do të marrin zgjidhje shumë shpejt Boga dhe Razma. Dhe ndërkohë nga ajo pikë do të determinojmë për një linjë tjetër në drejtim të Thethit. Thethin të lutem se Thethin e kam pikë dobro. Ndërkohë e di që ke merak edhe pjesën e Lëpushës, pasi na kanë ardhur shumë mesazhe nga ana juaj dhe neve kemi miratuar me buxhetin e vitit 2025 linjë të re në stacion të ri për zonën e Tamarës. Kështu që besoj që brenda vitit tjetër ne do të kemi një situatë totalisht ndryshe. Okej, shumë faleminderit. Faleminderit.